Shpifjet dhe konstruksionit për gjoja për plasje në BDI gjatë zgjetjes të shefit të shtabit që ndror zgjedor të bashkimi demokratik për integrim për zgjetjit të ardshme, janë pjesë fushatës anti-shqiptare dhe anti-BDI që po zhvillojt në mënyrë të koordinuar nga më shumë qarë që reagon për mes kumtesës sekretariati për informimi i BDI-së. Bekim në ziri thuet mëte është zgjedhur me propozim të kryetarit Tali Ahmeti dhe me vota unanimen nga kryesia qëndrore e BDI-së pas një kundërshtim ose hezitim të vetëm dhe rjedhimisht që nga jo ditë të gjitha strukturat e partis janë nërështuar pas shtabit qëndror zgjedor. Ditë më par, paralajmruam qytetarët që në muajt në vijim në vigjilje të zgjedhjeve, do të zhvillojt një fushat e pas krupull të me shpithje dhe konstrukcionit të pa baza, me qëllim të vetëm që të shkatrojnë organizimin e sukses shumë politikë shqiptar në Macedoni. Koha kur të tjërët kanë përfaqësuar shqiptarët dhe i kanë emruar të parët e tyre ka përfunduar dhe nuk do të përsëritet as më. Sot shqiptarët janë të zotë të vetë. -ve vetës dhe nuk do të lejojnë që qarqa antishqiptare shqiptare të diktojnë dhe shfridzojnë politikën shqiptare në Macedoni. Ftojmë shqiptarët që mos të bjen prej këtyre fushatave tendencioze kunder bodëiz dhe kunder kryetarit Ahmeti, sepse ky projekt antishqiptar dëm nuk ka për qëllim dëmtimin e vetëm një individio se partije, po synon të rënoj themelet e organizimit shqoqrore politik shqiptar dhe instalimin e një sistemi anarkije dhe vazalitetit të cilin dikure kundrështuar me dhe me rezistencë të armatosur. Thujrë në kumtesën e sekretariatit për informim të bëdëjis, mediat kanë shkruar se ka pak në të për zgjedje së bekim në zirit për shef të shtabit zgjedor të bëdëjis.